Në moshën 116 qine vjeqare ka vdekur buri më i vjetër në botë në Afrikën e Jugut. Dokumentet e identifikimi të regojnë se Freddy Bloom nga provincia lindore e Cape ka lindur në muajnë maj të vitit 1904. Me gjitha të kjo nuk u verifikua ndo njëherë nga rekordi botrori Guinness. Bloom pjesën më të madhe të jetës e kaloi duke punuar. Se pare në një ferm, e më pas në industri të ndërtimit nga ku doli në pension në vitet e ti të, të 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 djeta. Vdekja e ti u konfirmua nga një familjarit ti, Andrej Najdu tha se gjyshi ti ishte duke qarë drujnë kur paprit mas kishte vdekur, ndonë se kishte shtuar se gjithmon kishte qenë fort i shëndetëshëm. Nipi ti tha se vdekja nuk lidet me Covid-19.